Mirëmbrëma. Zgjedhjet përfunduan, me to edhe përfundoi edhe kremtimi i festave të fundvitit. Kosova është kthyer, qytetarët janë kthyer në realitetit të tyre një edhe janarit i cili është ka pak i bezdisshëm. Politikanët ende në një farë forme, në një farë forme në gjysmë pushimi. Kjo për shkak se rezultatet zgjedhore ende nuk janë nuk janë konfirmuar nga KQZ, ende ka rinumërim të votave dhe ende nuk ka nuk ka nuk ka mundësi për të ndërtuar institucionet. Ato me gjasë, sapo të rinumërohen votat, deri ka fundi i këtij muaji do të do të do të numërohen me do të krijohen me shpejtësi, meqenëse që Lëvizja Vetëvendosje ka fituar numrat që vetëm me pakicat jo serbe në një farë forme të ndërtojë institucionet. Për të biseduar për çka e pret Kosovën në në vitin 2026, çka ndodhi në 2025 në në skenën politike të Kosovës, çfarë qeverisje të presim dhe cili do të jetë funksioni i opozitës këtë rast lidhjes së Partisë Demokratike të Kosovës, e kam ftuar deputetin tashmë ende të pacertifikuar, po në rrugë të, të Kuvendit të Kosovës, Xhavit Haliti. Xhavit, mirë se vjen në Gazeta Blic. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Xhavit, si, si, si e përcolle 2025-ën? Po mirë, mirë, unë e kam përcjell shumë mirë, kam pushu mirë, kuptimin e asaj nga ato ngarkesat që i kanë pas kolegët e mi. S'ke pas nevojë me shku në kuvend për ka 5 minuta m'u kthy. Kuvendin e Kosovës, po. Por kam qenë, jam përpjek me qenë aktiv në Ke qenë aktiv politikisht? Në media, në debate, që mirë, mirë. Çka ndodhi, çka çka ke çka të ka mbet, si ta themi kështu në në mendje nga veprimet e 2025-ës, nga ndodhitë e 2025 do s'po flas për për zgjedhjet, po veprimet politike. Po tani unë nuk e di që ka pas veprime politike. Ato që kanë qenë, pe di, po, ato. Në mendje njerëzve ju ka met uh, veriu ma shumë. Shtrejtimi i rrymës, liberalizimi i tregut të rrymës, dhe këto kanë qenë, do të thoja, ato që kanë debatu ma shumë, kanë nxit debate, kanë nxit, kanë shpreh njerëzit shqetësime, ndërsa në politikë, Kuptohet, ka vazhdu i njëjti avaz, kryesisht në media, pa aksion politik të opozitës dhe Albini ka vepru dhe ka funksionu në mënyrën se si ka mendu dhe si ka deshtë vetë. Ku gaboi opozita? Në këtë rast ta zëmë PDK-ja. E përmendet aksionin politik, për çka keni fjalën? Mendon që është dashur me pas më po shumë aksion politik dhe për çka fjala? Aksioni politik nuk nuk kisha me konsideru që, konsideru që është vetëm për ta majtë një konferencë për media dhe për të diskutu në kuvend me minutazhin e caktum, por aksioni politik nënkupton angazhimin dhe bashkimin e opozitës me interesat e qytetarëve. Në këtë rast, po themi është shtrejtu energjia dhe qytetarët duhet me pas dikën që që i del në ballë kësaj situate. Me i dalë në ballë po, qysh? Po me i dalë me protesta. Me protesta, po. Po, protestat janë mjeti i vetëm demokratik përmes cilit, përmes cilit bashkohen njerëzit, bashkohen zërat. Sepse na mund t'i kemi 100 deputet në sallë në kuvend, mund të jenë të gjithë një zëri, por po s'patën mbështetjen e qytetarëve, po s'pat po s'doli në rrugë zëri i fuqishëm i qytetarëve, është problem për me pretendu me ndryshu diçka. Po, zhvillimin në kuvend, si ke po? Po ato, po, ato që kanë qenë, kanë qenë disa tentimi për votimin e votimin e këto. A ke po, a u bë naj gabim gjatë asaj rruge? Tani gabime, gabime kam evidentu sepse i kam thënë edhe publikisht, por unë kam menduar që gab, dhe mendoj që gabimet i ka ba Albin Kurti sepse e ka lënë Kosovën një vjet pa qeveri, pa shërbime për qytetarë. Domethënë, ka, ka sundu Kosovën i vetëm, dhe kjo është një problem shumë i madh për një vend që pretendon të jetë demokratik, për një vend që është në rrugëtim për të hy. për t'u integru në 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 BE dhe në në pjesën perëndimore të shoqënisë ose të të rruzullit tokësor. Kështu që na ua ka mbyll derën sepse askush s'ka desht me taku për shkak se s'ka pas qeveri për të bisedu as për të ardhmen e Kosovës, ma e rona ka qenë vendosja e sanksioneve nga Bashkimi Evropian për shkak të veprimeve të papërgjegjshme që janë konsideru të kryeministrit dhe të qeverisë Kosovës dhe nga BE-ja dhe në fund edhe ndërprerja e dialogut strategjik nga SHBA-ja ka qenë mendoj një një gabim ose një goditje e radhës që njerëzit nuk e kanë parasysh shumë këtu te ne, por goditja ka qenë e madhe. Tu i pas parasysh gjitha, gjitha këto që po i thoni. Nuk doli që zoti Kurti u dëmtua nga fakti që nuk i dha Kosovës institucione, nuk doli që u dëmtua edhe për pika tjera. Okej, sanksionet një pjesë e tyre u hoqën në fund dhjetor gjatë fushatës zgjedhore dhe nuk do të ishin hequr pa ato letrat e opozitës, pa ato letrat e opozitës. Mirëpo doli fitues dhe fitoi më shumë. Po, po, doli fitues, por interpretimi mediatik dhe interpretimi përmes deklaratave të qeverisë dhe mosangazhimi i duhur i opozitës për t'u përplasë me çështjet, veçanërisht me sanksionet e vendosura nga Bashkimi Evropian, por në një farë mënyre edhe opozita, ose të gjithë neve kemi, jemi deklaruar që nuk pajtohemi me sanksionet që i ka qitë Bashkimi Evropian, por nuk e kemi potencu, nuk e kemi potencu fort në rrugë, pra po dalë në rrugë, çështjen e sanksioneve, çka po çka ka humb Kosova dhe kush është fajtori. Zgjedhjet, zgjedhjet Albini ose VV-ja i ka fitu, sepse po mendoj që s'ka pas aksion politik të opozitës, pra po përsëris. Pra protesta ka mungu? Kush? Protesta, ka qenë ajo elementarja kryesore që ka mungu zëri. Apo nuk është vetëm kjo, ka qenë edhe një, edhe një mungesë ka pak e, e, e qëndrimit fort politik. Pe marr parasysh diçka, sikur të kishte ndodhë, që në Shqipëri t'i vendosin sanksione Shqipërisë, t'i vendosnin sanksione Maqedonisë, t'i vendosnin sanksione Kroacisë. Unë po besoj që asnjë qeveri s'kish mujt me, me rezistu ma shumë se dy javë. Sepse pasojat, pasojat e, e qytetarëve dhe reagimi i qytetarëve për pasojat që i vijnë vendit dhe atyne secilit individ veç e veç, a, do të ishin shumë, shumë të mëdha dhe do të detyrohej qeveria me, me dhënë dorëheqje. Këtu s'ka pas aksion politik. E kemi, kemi folë gjithë, ha, fajtor është Albini, mirë. Dhe aty, ndëgjojnë ata që ndëgjojnë emisionet, qoftë në televizion, qoftë në mediume, edhe pastaj fole mirë ose fole keq. Kaq. Dikush, dikush duhet me u përball me problemet e vendit. Opozita duhet me kontrollu qeverinë. Qeverinë, kur të kontrollon opozita, e ka mbështetjen edhe të një, s'po them të gjithëve, po të disa qytetarëve. E fillohet me pak dhe pastaj gjërat to reagimi shkon tu u rrit. Qoftë se s'ka nisma, njerëzit rrinë në vend. E po pse? Pse opozita nuk i boni këtu? Cilat janë arsyet? Nuk e di. Mungesa e guximit, frika nga Albin Kurti, frika se si do reagon opinioni publik, apo çka? Personalisht e kam ngrit zërin edhe edhe më herët për këtë çështje, por edhe po besoj këta që janë kanë bërë takime me përfaqësues të vendeve të ndryshme të cilat me të cilat kanë biseduar, nuk ka pas gatishmëri të opozitës për protesta. Nuk ka pas gatishmëri të opozitës për reagim frontal, të Nga mendja juaj, nga buron kjo mungesë e e e e e Tani, e vullnetit të opozitës, po mos përgjigja ka qenë vazhdimisht në takime, Që ne jemi institucionalista, betejën dhe luftën politike do ta bëjmë mrena institucioneve të Kosovës. Okej. Po tani na e patëm një vjet pa institucione, pa parlament. Një vjet me funksionu qeveria, me përdor buxhetin e Kosovës, si ka desht dhe ça ka desht, është shumë e rëndë. Pse po më tingëllon mu ky arsyetimi i institucionalizmit pak jo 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 i saktë? Qysh po? Po më tingëllon po? si jo i vërtet ky arsyetimi po vetëm mbi institucionalizmin i tjerëve, i tjerëve, jo i juaj, i po, tjerëve. Unë po them, si po, po tingëllon ty? Atë që këta ua kanë thënë, ua kanë po thënë ndërkombëtarëve. Tani, A bëhesh jo institucional në qoftë se bën protesta? Unë nuk mund të, të kaloj në front, frontalisht kundër uh, ish opozitës për të metat edhe gabimet që i kanë bërë, por mendoj që sikur të kishte pas nisma për të reaguar në mënyrë në një mënyrë ose në tjetrën, ose edhe të ndarë njëri nga tjetri, po me një qëllim të caktum, po besoj që kish me ndryshu situata, kish me ndryshu situata edhe në përshpejtimin e krijimit të qeverisë, edhe në krijimin e qeverisë së re. Domethonë se një vjet, unë nuk e besoj, nuk e besoj që s'ka mujtë me kriju qeverinë. A gabuan që a gabuan që nuk e bën atë qeveri Xhavit qoftë edhe për një vit gati, ma pak se një vit, për 6 muaj? Opozita, a gaboi që s'u bashkua, LDK-ja këtu në këtë rast. Shiko, ai nuk e ka thirrë opozitën u bashku. Me opozitën duhet me fol. Duhet me diskutu. Kjo kam fjalën me bashku opozita dhe me, me, me pas bë qeverinë. Po nuk mundet mu bashku, mu bashku me bë qeveri tjetër, po thu të opozitës. Herën e kalume, po. Po. A ka gabu aty? Mundësia, mundësia me bë qeverinë opozita ka qenë me, me hy me, me listën srpska në koalicion. Mendoj që propaganda që është bërë, Domethënë, në vazhdimësi, në raport me listën Srpska nga Vetëvendosja, edhe nga partitë opozitare, mendoj që ka qenë e madhe dhe kushdo që kish marrë, domethënë, nismën me hy, kish mu ballafaqu me një reaksion shumë të madh propagandë në rrugë nga nga Vetëvendosja dhe nga elementë të cilët janë akoma të papjekun politikisht dhe nuk ju intereson e ardhmja e Kosovës aq shumë sa ju intereson pozicioni i tyne personal. Prandaj, prandaj ka qenë thikë me dy teha me u bashku dhe me hi në koalicion me, me listën srpska. Pa listën srpska, opozita edhe mu bashku, s'kish mujt me i bo votat. Në teori po, por ka qenë problem. S'kish mujt. Në teori po, në teori ka mujt me u bë. Po qyri propagandë. Me, me, me u bo, na kemi pas tri kandidatura për kryeministër, edhe PDK-ja, edhe LDK-ja, edhe AAK-ja i ka pas kandidatët e vet për kryeministër. Dhe të paktën, të paktën ka mujt me u ndërmarrë një veprim, ndoshta për me, me dridh si, sistemin, ose me, me u shqetësu, me u bashku dhe me, me pas një kandidaturë. Mu marrë vesh që është, po them, me i taku i ka taku Bedri Hamzës, sepse ka qenë partia e parë dhe kanë mujt, kemi mujt mu pajtu me këtë. Që Bedri Hamza me qenë kandidati kryesor, edhe me pa, me pa pastaj me diskutu bashkë, çka me bo? Çka me bo? Nuk ka, nuk ka qeveri në demokraci, nuk mundet me u bo një qeveri për cilën duartrokisin të gjithë. Opozita është me kundërshtu qeverinë, me kundërshtu politikat e, e, e qeverisë, cila do qoftë ajo. Dhe unë po besoj, po besoj që ka mujt me ndryshu. Por, s'e kanë bo, s'e kemi bo, tani, pasojat janë zgjedhjet e reja, të shohim tash, a, a do ta lutë kën Albini me bo qeveri, a jo. Dhe është, ndoshta, ndoshta, për hir të asaj që a, duhet me u zgjedh presidentin, ndoshta mund të bëjnë naj, naj matematikë për t'i zgjidhë të dy problemet përnjëherë, por unë jam skeptik dhe unë jam dyshues realisht tek Albini që ai mund të ndërmerr hapa të cilët garantojnë garantojnë zgjedhjen e presidentit të Kosovës. Domethënë, bashkë me zgjedhjen e qeverisë. Po thu Xhavit, je zgjedh deputet vetëm për 3 muaj? Po ekziston... Pra, kuptimin që mund të shkojë vendi në zgjedhje? Ekziston kjo mundësi. Ekziston kjo mundësi, se në qoftë se s'ka, s'ka vota, nuk i kanë, nuk janë 80 deputet në sallë, vendi mund të shkojë në zgjedhje. Dhe ti e sheh më të mundshme të shkuarjen e vendit në zgjedhje sesa arritjen e ndonjë marrëveshje politike? Tani unë mendoj që Si e mendon, si e sheh? Që do të përpiqem, do të përpiqet Albini me ndrysh, me bo diçka, por qëndrimi i tij i ngurtë që vetëm, a din, vetëm ai duhet me i zgjedh të gjithë, vetëm ai duhet me kontrollu të gjitha pushtetet, është tepër i rrezikshëm për demokracinë. A, presidenti, mendoj që duhet me qenë nga opozita dhe të paktën, të paktën duhet me pas një farë miratimi nga të gjithë opozita edhe pozita që të kemi një president i cili kryen detyrat e veta dhe nuk merret me fushatën e vet për pas përfundimit të mandatit. Po ti s'po e sheh Albin Kurtin që po jap shenja dhe as s'po e sheh të gatshëm që të bëjë kompromise të këtilla. Shiko, ai e ka zbut pak, nuk është Albini me deklarata që ka qenë para para këtyre zgjedhjeve. Po besoj që nuk është nuk është një politikan që nuk mendon. Dhe po besoj që ai e ka parasysh çka po don me ba. Problemi kyç dhe ma i madh i Albinit, do të thoja, edhe i qeverisë tashme të Kosovës është dialogu politik, po them, sepse a, do të përballet, cili, kushdo që të jetë kryeministër, do të përballet me me kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare për t'u zbatu marrëveshjet e nënshkruara. Dhe ai e din këtë, e din çfarë është e përgatitur, i ka gjonë, po besoj që është edhe informum ma mirë se ne. Prandaj unë dyshoj, dyshoj shumë dhe kam frikë që Për shkak të kësaj, Albini mund të të operojë në variantin tjetër, duke menduar që do të fitojë edhe më shumë vota, ta prolongojë. Ta prolongojë qeverisjen. Ta prolongojë. Po është në qeveri që është në detyrë. Themelimin e qeverisë, qysh po bën lojë tash me rinumërimin e votave, me ato, me këto, edhe do të gjejë variante të ndryshme, mund të organizojë edhe mrena përmrena subjektit të vet që ka situata të cilat të cilat i, i konvenojnë atij, sepse mos me dashtë ai nuk mundet me ndodhë diçka që e kundërshtojnë, por mendoj që Në secilin variant, edhe në qoftë se prolongohet, edhe në qoftë se shkojmë në, në zgjedhje të reja, a, prap, prap s'ka me mujtë me ndryshu a, qëndrimin e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës lidhur me negociatat. Lidhur Ne me ndryshu qëndrimin e tyre apo ato tonin? Jo, ata s'mujnë me ndry, nuk e ndryshojnë qëndrimin dhe nuk pranojnë një, ndonjë variant tjetër. Mendoj që aktualisht është një një zbutje e qëndrimit për lidhur me me asociacionin, por dërgimi i statutit në Gjykatë Kushtetuese mendoj që është është i obligueshëm. Ajo përgatitja e statutit në qoftë se nuk është në përputhje me interesat e Kosovës dhe nuk është në përputhje me Kushtetutën e Kosovës, është prapë i mundshëm nga qeveria e Kosovës, por kjo kjo situatë është e stërzgjatur, i ka është janë 10 vjet që pritet ai statuti i asociacionit, janë 10 vjet që jemi përballë me gjykatën kushtetuese. Lidhur me marrëveshjen, jo me statutin, tani ky 5 vjet që s'e ka dorëzu statutin edhe një, një duket një propozim e ka pas nga BE-ja, cilin e ka ka skivu nga ai propozim, prandaj ne duhet duhet me qenë të përgjegjshëm edhe pozita dhe opozita për pozicionin që e kemi në këto raporte dhe për domosdoshmërinë që Kosova të mos jetë tabelë qitje nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nuk nuk po dojnë me i zbatu marrëveshjet ndërkombëtare dhe që s'po dojnë me, me bashkëpunu me bashkësinë ndërkombëtare. Na e kemi gojën plot Amerikë, si Kosovë, dhe unë po besoj që me qitë në referendum, a, se unë e kom, kom propozu edhe dhe, duhet me marrë shembuj të mirë, nga ata që kanë shembuj të mirë. Për shembull, po marr Konfederatën e Zvicrës. Është hallakom sistem, por e drejta e referendumit për gjitha çështjet që nuk pajtohet politika i takon popullit. Dhe qesin në referendum. Jemi dakord, s'jemi dakord, edhe na nuk e kemi atë të drejtë, por e drejta dhe fuqia gjithmonë është e koncentrume te kryeministri prej fillimit, prandaj unë po besoj dhe po du me, me e potencu prap që përgjegjësi kryesor për uh, mos zgjidhjen e disa problemeve që kanë bojnë me të ardhmen e Kosovës është kryeministri i Kosovës. Dhe e përmende që ka një farë, po mbeti mendja aty, se e përmende që ka një farë zbutje të ndërkombëtarëve për asociacionin. Si e ku e ke pa? Dhe çka po din Xhaviti që s'po dim ne? Unë nuk bën me, nuk bëjmë me, me nxjerr gjithçka që ka mund të kem dëgju, por zbutje, zbutje, do të thoja, por asociacioni, po mendoj që nëse, nëse ndryshon qëndrimi, do të ketë mundësi me qenë asociacioni vetëm i katër komunave në veri dhe jo asociacioni i komunave që i përfshin gjithë territorin e Kosovës. Kjo mund të jetë zbutja e parë dhe zbutja e dytë është tek deklarimet publike të gjithë protagonistëve të bashkësisë ndërkombëtare që janë marrë me, me asociacionin, që asociacioni s'do të ketë kompetenca ekzekutive dhe këtë rast statuti duhet bëhet në përputhje me kushtetutën edhe duhet dërgohet në kushtetuese. Ajo që më shqetëson është mosbesimi te gjykata kushtetuese. I kujt? E kryeministrit të Kosovës. Ma, sepse këtu me pas me, me i besu gjykatës kushtetuese dhe me qenë institucionalist qysh thashë unë ma herët, a, a, qysh deklarohen disa. Jo, po Kurti e ka dëshmu që i, besto, i po, beson vetëm institucionet që emëron vetë. Atëherë, atëherë, po, atëherë është dasht me dërgu deri tash. Po du me, me, me ba një parantezë, një herë kemi pas një, një situatë është e thjeshtë, por është domethënëse. Kemi pas një debat lidhur me vizat, kur kemi shku si delegacion Britaninë e Madhe, Jakupit ja dhanë vizën për një vjet, neve na dhanë vizën për ka dy javë, anëtarëve të kryesisë, dhe tani disa, a din që donin me kështu, po ishin Jakupi ma i rëndësishmi se ja kanë dhënë për një vjet. Edhe na thirri atëherë ambasadori i Britanisë së Madhe në drekë dhe a, e deklaroi, tha, shikoni, tha, se unë e kom dëgju që e folët, tha, neve, tha, kryetarit ja kemi dhuru vizën. Ju anëtarë të tjerë të kryesisë muni mi marrë dhe ju ka një vjet, po duni me pagu vizën. Ah, okay. E, e para. E dyta, gjatë diskutimit, e, Jakupi pi thot atij ambasadorit, tha, shiko, na jemi shtet ligjor, i zbatojmë ligjet, tha, jo, tha, prit, tha, du me të thonë diçka. E din, tha, cili shtet, tha, i zbaton ligjet më së miri? Ky, jo, Gjermania, jo, Amerika, tha, jo, tha. Kuba, Kuba i zbaton ligjet. Edhe na, përnjëmend, u shtangëm, qysh Kuba, kur dihet regjimi, tha se Kuba, Castro i miraton ligjet për veti. Dhe qato ligje që i miraton, i zbaton. E në qoftë se ne duhet, duhet ta, ta zgjedhim variantin e Castros, variantin e Kubës, për t'i bërë viz, ligjet vetë dhe për ta bërë kushtetutën vetë dhe për ta zbatuar, për ta emnu gjykatën kushtetuese vetë dhe për ta komanduar, atëherë është problem i madh për neve, problem për demokracinë e Kosovës, problem për integrimin e Kosovës, problem për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Sepse në qoftë se ne nuk nuk bëjmë ndryshime dhe nuk garantojmë investimet e huja, nuk vendosim demokraci, nuk vendosim që është nuk i miratojmë dhe nuk i zbatojmë marrëveshjet ndërkombëtare që kemi nënshkru në proces, në proces, në, në luftë kanë fillu, kemi fillu me ba marrëveshje me, me bashkësinë ndërkombëtare, me perëndimin, po du me thonë, ma troç, dhe ato duhet zbatohen. Me këto kushte është njohë pavarësia e Kosovës. Dhe ne duhet të vazhdojmë, duhet të vazhdojmë fuqishëm me perëndimin, pse? Pse? Sepse nuk kemi rrugë tjetër. Tash ndërvarësia, ju, na pe shohim që ka ndryshu gjithçka, po ndryshon bota, po ndryshon edhe aleancat ushtarake, po ndryshojnë aleancat politike, po janë ba dy superfuqi të reja të fuqishme dhe kriza e luftave është është evidente në në krejt rruzullin tokësor dhe rreziqet janë shtu. Prandaj neve duhet patjetër, patjetër të punojmë fort me strategjinë tonë e cila jo deklarativisht, por me obligimet tona të përshpejtojmë rrugëtimin tonë për në NATO dhe për në Bashkimin Evropian. Xhavit, qeverinë po supozojmë që Kurti do ta bëjë. Po. Por një gjë të cilën nuk mund ta nuk mund ta bëjë vet dhe me as me atë koalicion që do të kenë qeveri, minoritetet një pjesë të paktën ose të gjitha, plus plus Rashiqin, nuk mund ta bëjë presidenten, sepse nuk mund të t'i sigurojë 80 ulëse në kuvend. Vjosa Osmani Po e kërkon edhe një mandat, paktën në deklarimet që i ka bërë publike. Zoti Kurti ende nuk është përcaktu saktë nëse do ta mbështetë zonjën Osmani apo jo, mirëpo duket e pamundshme mos ta mbështetë. PDK-ja cilin qëndrim do ta mbajë për zonjën Osmani në këtë rast? Tani unë Dhe ju personalisht si unë mendoj që Kurti publikisht i ka thënë zonjës Osmani që bëni votat. Mi bë ajo vetë. Unë kështu e kam lexuar deklaratën e zotit Kurti, kur ka thënë që duhen 80 vota, 80 deputet me qenë në sallë dhe du... Unë si kam. Ashtu, po. Mesazhi është për Vjosën. Interesat politike nganjëherë, nganjëherë ndryshojnë edhe qëndrimet. Prandaj unë nuk e di, nuk i di raportet e tyne çfarë janë, por kam përshtypjen që Albini, Albini dëshiron me ndrru. Me ndrru Vjosën. Me ndrru emnin presidentin ose presidenten e Kosovës. Këtë, Sipas kështu mendoj. E para dhe e dyta, nëse, nëse ai ka presion, presion të madh, të thoja dhe nuk don me shku në zgjedhje, atëherë mund të ketë, mund të bëjë një marrëveshje edhe për qeverinë edhe për presidentin. Pra Por unë, unë, unë mendoj që është, është shumë, shumë, është shumë, me pas tana pushtetet kushdo qoftë ai. Jo veç Albini, po me qenë, me qenë edhe dikush tjetër, mendoj që e ka gabim. I ka pas edhe tani, Xhavit? Po i ka dhe, i ka pas. Po nuk duhet. Po çfarë, na i dim pasojat që i ka pas gjitha pushtetet. Dim si ka funksionu Kosova. Më përmend edhe emra tjerë, për shembull është përmend si opsion në qoftë se Vjosa nuk aprovohet që zoti Kurti të nxjerrë figura tjera, si për shembull Bekim Jashari e këtu, si ishe? Shiko, unë kom dëgju disa emna, por unë unë mendoj që presidenti duhet duhet me qenë ose kandidati për president. duhet me qenë konjunktural, duhet me qenë i propozuar dhe i, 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 i dëshiruar nga të gjithë. Edhe na, për shembull për Vjosën ka pas raste që opozita s'ka nejt në sallë kur ka folë në parlament. Po. Dhe mesazhi është është i qartë. Sa i përket, a thatë zoti Jashari? Po, Bekim Jashari është përmend, ka dhe emra të tjerë. Okej, unë unë nuk kam kurrgjë kundër emnave, por duhet patjetër me u pranu nga nga të gjithë. Dhe a, si me thënë, a ka me qenë, ta themi, a ka me det, rezultati zgjedhor 28 dhe dhjetorit, a ka me detyru opozitën që edhe pa dëshirën e saj, në këtë rast PDK-n po flas, që edhe pa dëshirën dhe pa vullnetin e saj të qëndrojë në sallë vetëm mos që mos shkojë edhe një herë në zgjedhje. Tani në politikë Apo nuk do ta ketë, nuk do ta ketë këtë frikë më. Do të do të operohet opozita nga kjo frikë. Në politikë gjithçka është e mundshme. Sipas mendimit tënd, po. Mendoj që a, a do të qëndrojë apo jo në sallë është diçka krejt tjetër, sepse ne vendimet i marrim edhe në në organet e partisë dhe si grup parlamentar. Ndoshta ndonjëherë edhe nuk nuk janë zbatu vendimet që janë marrë në grup parlamentar dhe në kryesi nga disa deputetë dhe nuk kanë pas pasoja. Unë, por tash nuk e besoj që për një çështje të tillë mund të ndryshojë qëndrimi i, i kryesisë, partisë edhe i grupit parlamentar. Që është që me marr pjesë ose mos me marr pjesë. Po, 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 jo, jemi bindur që do ta do, do ta zbatojnë po tek po. grupi parlamentar. Po. Por ku e sheh më shumë mundësinë me marr pjesë apo mos me marr pjesë? Unë qysh e kam po. mendimin. Tani unë unë jam për me i themelu institucionet. Edhe edhe po besoj që edhe Partia Demokratike është me i themelu institucionet. Mendoj që duhet me analizu shumë mirë në qoftë se për shembull Partia Demokratike bëhet shkaktare për shku në zgjedhje të reja, a i bie mirë vendit, ma s'pari se edhe në qoftë se nuk i bie mirë vendit, atëherë duhet me pas parasysh pasojat në zgjedhjet që organizohen të jashtëzakonshme pastaj pas pas vendimit që mund të merret në grup parlamentar, po them figurativisht ose në kryesi. Kjo vlen për të gjitha partitë, jo veç për neve. Prandaj unë po them që a, kemi disa çështje të cilat duhet t'i kapërcejmë si Kosovë dhe mendoj që zgjedhja e, e presidentit të Kosovës ose presidentes së Kosovës me pajtueshmëri të të gjithëve dhe me një figurë të pranueshme nga të gjithë, me vrejtjet e mundshme, se s'ka njeri pa vrejtje, do të ishte shumë ma mirë se sa të shkojmë variantin e në një farë mënyre e majorizimit të votave me kushte ose ose e detyrimit moral për të votu dikënd që që ndoshta nuk është për atë punë. Dhe David, Xhavit, a kina emën? Ha? A kina emën për president? Do të thonë që ti jo, thu, jo, do do t'i shkonte shumë. Unë mendoj, unë mendoj që ka shumë emna dhe se njerëzit thonë ku me gjet. Se sot që në sot me gjet. Po. Dhe po ta them një Po pikërisht për atë thash. Një, një rast a, e, e pyesin njërin për kanë votove në zgjedhjet e para ë Thot, votova për presidentin Rugova. Okej, po pse s'votove për Hashimin sa e ka luftu? A le të bëhet ai president, unë e votoj edhe për ta. Po. Po nen. Kështu që mentaliteti është kur dikush bëhet president, mendojnë që i din gjitha, më dhe është varet, varet shumë, unë Po i them mendimet e mia që nga ajo, nga informatat që kam edhe nga ajo që unë mendoj dhe besoj që duhet me u zhvillu. Uh, ideja ime, që po e them, mendoj që duhet me u ndëgju, por nuk e besoj që mund të realizohet. Me këtë mentalitet politik dhe me këtë kurs politik që deri tash e ka pas Albini. Cila është ideja? Ha? Cila ide? Ideja e presidentit konsensual. Dhe në qoftë se Albini s'e dëgjon dhe opozita nuk don me ia votu presidentin që ka qef ai, ça, ku, ça, ke pashmang shumë nga që në zgjedhje? Po në zgjedhje. Zgjedhje të reja. Tani, pasojat, pasojat ata që bëhen pengesë, në qoftë se ka pasoja negative, i vujnë. Qoftë se ka ndryshim pushteteve, atëherë është fitore për ata që kanë pengu, sepse, shikon, në njerëzit tonë... Po në këtë rast, kush o pengesa, Xhavit? Opozita apo Albini? Ata që s'ia votojnë kandidatin... Nuk ka pengesë, nuk ka pengesë. Unë, unë po mendoj që edhe Albini është në, në dilemë si do ta zgjedhë presidentin. Sepse, sepse kanë pas, kanë pas një farë, një farë gare përhershme, kush është, qysh është, dhe kjo presidentja ka shfrytëzu këtë kohën kur Kosova ka pas sanksione, ka bo lëvizje shumë herë të kota në udhëtime, por i ka prezentu në Kosovë si udhëtime zyrtare. Pse po thua ashtu, Xhavit? Po pse po them se presidentja nuk shkon për kujtime në një fshat atje në Kroaci, për shembull, ka qenë një herë. Kroaci një përkujtim atje për luftën kur është bo, edhe okej, ata e kanë prit. Ti presidenti shkon u taku me presidentin. Okej, shkon konferenca ku janë presidentat. Nuk shkon konferenca ku ka deputet. Shkon në qoftë se ftohet, për shembull në, në Asamblenë e NATO-s. Ka raste kur ftohet dikush me referu. Po, s'më ka ndodhë me pa najherë president që është ulë, me ndëgju edhe mu taku asaj dhe korridoreve me njerëz me, me dalë në fotografi, ose edhe në Këshillin e Evropës. Këshillin e Evropës ftohet kryeministri i vendit, presidenti i vendit, man fjalimin, i bëhen 4-5 pyetje nga deputet, nga ata anëtarët që janë në Këshill të Evropës, edhe përgjigjet edhe shkon ai. S'ka punë aty me, me votu ligje, me votu, me i ndëgju kush çka po flet. Ose me shku për festa. Dhe, Presidente, po. Megjithatë presidentes i erdhën disa njohje. Ha? I erdhën disa njohje. Presidentes. Shiko, nuk e di ku i ka... edhe një afrim i saj me, me, me presidentin turk, Tayyip Erdogan, që i sheh këto zhvillime. Shiko, me, me presidentin e Turqisë, të gjithë politikanët e Kosovës kanë pas afërsi. Ka qenë kryeministri Hashim Thaçi, ka qenë. Unë kom qenë ja tri herë në zyre të tij, njëjtën formulë ka me kënd ta takoj. Njohjet e pavarësisë së Kosovës nuk i ka bo as asnjë president, njohjet e pavarësisë kanë ardhur me angazhimin e shteteve perëndimore, gjithkush në variantin e vet, edhe të Turqisë, dhe i kemi këto njohje. Tani unë e pash atë debatin a na siguroi Arabia Saudite atë njohjen e fundit a Turqia, se të dyja thanë kush e ka siguruar. Por, personalisht, personalisht, individi mund të ketë një ndikim, një influencë, por pa ndihmën e, e këtyne nuk neve s'kishim mujtë me siguru. Po SHBA-të asnjë s'është bërë. Shkojmë takime, por fuqia është e tjerëve. Jo, ideja ke që ju dhanë, ju, ju dhanë njohjes presidentes direkt, jo ministrisë jashtme, jo, jo kryeministrit. Po filma janë ata. Hmm? Jo dhanë presidentes? Po, në fakt. Po, presidentja, shiko, presidentja ka kompetencë ka, marrëdhëniet me jashtë. Jo, jo, ka... Dhe ka kompetencë ma shumë se ministri jashtë. Marrëdhënie me jashtë. Është, është kryetare e shtetit. Dhe ajo, shiko, ajo ka qenë në garë, realisht, me ministrën e jashtme. Kanë qenë, meqenëse vijnë nga e njëjta parti dhe kanë qenë kolegë, janë prish diçka, kam përshtypjen mes veti, dhe Meqenëse qeveria ka qenë në sanksione, presidenti ja ka shfrytëzu edhe mos me lanë Donikën me me u shfaq në marrëdhënie ndërkombëtare, sa ma pak mundësisht, edhe me marrë primatin kjo si ish kryetare e kësaj partisë Kjo është a ja fal këtë, a ja fal dhe, dhe a ja harron këtë Albin Kurti. Që ai me qenë në sanksione, ndërsa presidenti e lirë. Qysh? A ja fal Albini që derisa Albini ishte në sanksione, kjo e lunte po kjo bënte edhe turizëm diplomatik Kjo është dhe, këtu, këtu ka pas ka pas A ja fal dhe a ja harron, sepse nuk është unë un, shiko, unë po flas diçka që ka vërejt dhe çka është pa nga të gjithë, nuk, edhe me deklarata, edhe me sjellje dhe edhe me deklarime, sepse ndrysh është deklaru kryeministri, ndrysh presidentja, dhe e ka shfrytëzu, për shembull, nuk, nuk kisha me thonë që ka, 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 ka majtë qëndrime të gabushme, për shembull, kur ka fol edhe në Amerikë, edhe në, në për institucione të ndryshme, sa i përket, sa i përket uh, obligimeve që ka Kosova në raport me bashkësinë ndërkombëtare. Nuk ka qenë e ashpër qysh ka qenë qeveria dhe kjo ka ndiku që ajo me qenë me qenë me fitu primat në raport me kryeministrin i cili ka qenë në sanksione. Se sanksionet kanë qenë kundër qeverisë Kosovës, po, kanë po. qenë për presidentin. Po, dhe kjo e ka pas kanalin e hapun, rrugën e hapun. Xhavit, faleminderit shumë. Faleminderit prej teje. Shpresoj që ky vit do të jetë më i qetë, po paralajmërimet nuk i ke shumë optimiste. Po tani optimiste, s'po them që i kam pesimiste. Jo kuptimin e të por por uroj, uroj që vërtet meqenëse kemi hy në një vit të ri, Uroj që të jetë i frytshëm ky vit për Kosovën, për zhvillimin e Kosovës, për për integrimin e Kosovës në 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 politikat ndërkombëtare, në Bashkimin Evropian dhe hapjen e rrugëve, e rrugës për të hyrë në NATO. Kërkon shumë punë, kërkon shumë angazhim, kërkon shumë përkushtim, kërkon me i kry detyrat e shpisë me përkushtim qeveria dhe në qoftë se i kryjmë detyrat e shpisë arrijmë. Me deklarata, duke thënë që na e dojmë Amerikën, na e dojmë Evropën, na e dojmë ashtu, nuk bëhen. Detyrat e shpisë që t'i ka caktu Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhesh m'i kry. Faleminderit. Faleminderit.